Mos e prek. Ej. Ka një të prit, Lulzim? Bla, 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 bla. Lulzim, ka një të prit? Jam të prit një teze cakit, jam të prit. Kanë ko me prit, Migjenin pe pres. E kena lanë mu pa që të më prag me të parë. Migjen Kelmendin, a? Oh, ti Migjen Kelmendi, me pral, me tupan, me val, me mal, me artista, me krejt qa ki bre bo, që të më kjarë me ta. O, hajde, prall me tupan, ju lumt goja dhe pa, naj ndeshje keni që po shanja. A je ti kopuk, a nashta je dhe kopuk, a nashta je dhe kopuk, a qka je ti? Pa! 5, 10, 15! Mshefu ti, mshefu! Ku më mshef me për? Po mshef në mas shallës. 25! Bëj nervoz. Ah! Që avdia? Që e të bo, mara? Pa më diktove i pran. Po mshef, a jem të lytë që mshelca. Po jo, çfarë si mshelca? Po t'ja i mshelës? Oj, proni të hangë. Unë këto e bëj veç kur bona nervoz me largu nervoze. Nese, qysh je? O, të nga teta. A je mirë? A je mirë, pa. Kush je ti? Një teze caki që mune. Të nga teta, a je mirë? Ej bre! O trollen, unë jam Luli i Vocër. Të kom thirrë këtu me prit Migjenin, apo të kujtohet? E pse bash mu? Se kur vjen Migjeni, trollan, ti me bo, gjymish me bo, po më qyqek, qyqek, hajde Migjen, hajde. Ah, po, po, dhe me thonë jemi të prit Migjenin, djalin e profesorit, djalin e Ramizit, që s'po pajtohen për gjuhë të njësume. Pero jemi të prit Migjen Kelmendin, apa? O bre ti Migjen Kelmendi, me tarabuk, me sol, me adidaska, me ryp, me krejt qa ki bre, po, po jo Migjen Kelmendin, po Milosh, Gjergj, shty pak. Nikollën, që më ka shkru mu Migjen Kelmendi. O bre, Migjenin jam të prit që më ka shkru mu që më ka pru në këtë botë pisaf. Po më po pe di, po, e qysh për një me a për një me vjen ai këtu, a? Pa jo shumë e shkrimtar i madh, a pa që të kam e qallë diskër të vinë. Bum, bum. Bam terim bulu bulu. Bum, bum. Edhe që shumë, ama bash tepër u vonua, ka pas ai me ardhë saati 9. Kush? Migjeni. Ha, po, ka pas me ardhë 9, qëre, azi, që se s'vjen kanë 10, mundet me ardhë 11, na bom nervoz në 12 që se s'mërrin, hajde, hajde, një ora që se s'është, kanë dy nas nervozom shumë, në 3, në 4, në 5, jena në shpi. Ti, a je i prën? A nashta je edhe i prën? Po? Njeri i prën i ta shka jeti, o, trull, që po t'ja jetë e pare 24, hajtë natën e mirë, kalofsh mirë. E, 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 o, ti fos, ka dalë mëre. Urno. Po ku peshe 24? O, trull, që po që për mi kryt profesorit. Që për mi kryt profesorit. O, trull, i prënit hongë, kjo është humor, qëre, kjo është Komedi, vala vala show, nuk ka për një me. Po me parave që scenografi. Ama bash shumë, shumë tepër ku ka vënu. He, po qa me bo, na shqiptar që shtë gjithë të prit. E, qysh e pa të emnin ti? Avdi! Po, Avdi tifoz e kam. Me për për në gjonë me një vllat temin. Kjo është kopoka, qka, Avdi ki ti, unë e kom Lul. Ha, po, e ngom ti Behlul. Që që? Lul! Lul, thash! Pe di de Lul, shkurt Behlul për zgatje, po. More ki po të plaska, Lul! Mirë, mirë Lul, se s'më në mojnë men ashtu. E kom njet me t'vet diçka Lul. Urna! Nashta s'tjet hatri. Nuk i mjet. A muj me t'vet? Urna! Pa hezitim? Pa hezitim, po? Do me thonë s'tjet hatri, a? Ja! Pra, muj me t'vet edhe s'tjet hatri, a? Po fal bre ma se ma teshe! Qëre, Lul, mos bërtit se me bo me të rrasë shpu, sytë në të të. E, shka kesh të thonë? Ne po, do me thonë, deshta me t'vet diçka, Lul. Urdhno bre Avdi vet. A, a muj me të vet? Po, po, po. S't'jet hatri, a? Ja, s'më jet hatri. Pa hezitim? Pa hezitim. Lul, kjo qika be? Ha. Kjo... Cila? Buke e vjetër. Ha? Shkurt. E, ja, kjo... Bukuria që vreta? Ha. Po? Fort më ka bo merak, t'hec më sit një aty. Ti je kopuk bre! Nashta je edhe kopuk, a çka je ti? Pa di që bukurin që vret faqe 66, unë e kom si motër një titull me pas për gjysë që kina ndo, edhe di që kom femën ato bre! Ajo femna jeme, nesër mas nesër qëtë qaj! Pe, pe vrej që shumë, shumë ama bash tepër ku ka vënu mi gjenë. Qështu edhe na shqiptarët, gjithmonë na shkoj ymri të prit. Qysh e thotë emnin? Lul. E, ngëm të Lulzon. E... O, ej! Nuk jam çikun e djalë jam, Lul. Pe di de që i Lul shkurt Lulzon nga që s'më në mojnë men ashtu. O, nuk jam çik. A bëdëm? Ja, ja, s'ka, s'ka nevoj. I prani ta, e E, Lul, e kom bo nijet me t'vet diçka nashta s't'jet hatri, a? Avdi i dashtën. Munësh më më vet, urdhno. E, Lul, Po. e, Ama qet bardhën shkurt, gat bër bardhën. Ti a, a je i prona, nashta je edhe i prona, që që tu ti me bo më tara shuplak syt në tokë të qesh. Ma gari kesh. Pse? Pa din ti që bërbardhën shtat shkurt a biqat e rujnë për mu, nesër mas nesër kur të edhe pak, e marr për gru. Peshe që shumë, shumë, ku ka vënu mi gjeni. A, qështu na shqiptar, gjithë të prit. Ma ti, lule pa ta bo nijet me t'vet diçka. E që ishalla s't'jet hatri. Ja, s'më jet hatri. Muj pa hezitim, a? Lul, me më kallzu drejt, sa pare ke bo nijet me mi dhonë që më ke thirrë mu bo tifazi ti. E, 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 a, Avdi i dashtën pa hezitim, nashta unë, e, kështu, kom e nu, besa, S'kam bre pare? A, a ka mundësi në vend pare, më ta një libër të Migjenit? Ban. Ne, mirë. Që, që kjo, që, urdhno. Faleminderit shumë. A, be, s'ka kurgjë, që është? Po, ai shumë, shumë, ku ka vënu? Kush? Migjeni. A, po, e qështu na shqiptar, gjithë të prit. E, emnin qysh e pote më falë? Hanëm Shah. E, ngëm të zë Hanëm Shah, e? Që, që? O, trullç! Lul e kam emnin, lul, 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 lul. Po mirë dhe lul, shumë gate pas ka ashtu lul, a bën me t'thirrë veç lul. Për hajna po. Lul e kom bo nijet me t'vet diçka. Avni, pa hezitim. Emnin e kom lul. Hatri s'më jet, vetëm çka dush. Është puna për një femën. Po ti je krejt i kallë, bre. Po. Me sa peshon ti, duhet me çu te femrat e Bukoskit. Shtrek për Allah, profesor. Qysh ka që? Lul. Fol. Ama qet sulën. Sulën? Ja, ja, ata me trashtë e sulën, s'po sulën shkurt. I proni, a. Sulën shkurt gatë kësën kuqen. Dy gishtat në sytë është i qëraj. Po ti a je kopuk bre, po a din që kësën kuqen, faqe 33, unë e kom shkyu i kon barë tek, e kom nxjerr ato ajo, një me është pak e vogël, po ajo rritet, zhvillohet edhe, Që qaj bre dhe ajo nesër ty koko që eshit. Shumë o vënu mi gjeni. Shumë o vënu mi gjeni, qa me bo? Lula ma qëtë bukurëshën e vjetër. Ti një me ishe i kaltë. Po ti, a si i martu ma? Jo. E qa po pret? Pa jem të prit mi gjeni në truq. Po çfarë mi gjeni më se më ka bon mi gjeni nervoz? Pa, shpe presis, 5, 10, 15, shefu, tim shefu, 25. Tani mbeta vetëm. Ku be pasa i humbër e shpirt rob jam. Valon, mysafir të dashtëm dhe publik i nderuar, edhe ju teleshikus më një me thonë që masi që mi gjeni nuk erdh, edhe Luli im, shoku im, shkoj ju më një me thonë që Avdiu mbeti i vetmuar. Po ja! S'është e vërtet, se Luli ma la mua librin, e libri është shoku më i mirë i jetës. Një me ju profesor se t'ja u harroj jam një falni. Ju e kini lujt mi gjenin? Të shkoj t'i kallzoj shokut tim nashta e ngushllon. Natën e mirë kalofshi.